Tërmeti i 26 nëntorit 2019 e goditi rënd Durrësin dhe disa zona të banuara në afërsi. Një numër banesa shumë katëshe u rrëzuan, duke marrë jetë njerëzish, një pjesë e madhe u kthyen në të pabanueshme. Njëra nga zonat që shkaktoi më shumë plagë njerëzore rezultoi të ishte këneta e Durrësit. Përbërja e tokës duket nuk i përballoi lëvizjet sismike, duke shkaktuar numrin më të madh të totalit të banesave të shembura. Por çfarë thot historia për këtë zonë tashmë të mbushur me mira ndërtesa? Çfarë mendimi kanë ekspertët për fatin e ndërtimeve në tokën kënetore, dhe mëtej, gjithçka që ndodhi ishte një pabesi e natyrës, apo një krim njerëzor? Në kohra që nuk dihen, lëkundjet sismike e ndan nga kontinenti zonën ku do të vendosej Durrësi, duke e kthyer në një ishull. Mes tij dhe kontinentit, zuri vend një sipërfaqe e stërmadhe uji dhe barishtesh që italianët e kohës së perandorisë romake e quanin lagun, ndërsa ne shqiptarët e njohim si këneta. Italianët e kujtojnë lagunën apo kënetën e Durrësit edhe përmes hartave, për shkak të një betejë të vitit 48 para erës sonë mes Jul Cezarit dhe Pompeut. Mëtuesi i fronit e mposht Cezarin, forcat e tij tërhiqen, por fitoria do të kishte vlerë më të madhe nëse kavaleria e Pompeut nuk do të ngeste në tokën thithse të kënetës së Durrësit. Po kështu këneta e Durrësit shënohet edhe në hartat historike që sjellin betejën e vitit 1081. Mes perandorit bizantin Alexis i Par Komnenos, një pjesë e ushtrisë të cilit ka kaluar përmes kënetës, dhe nomadëve të drejtuar nga Robert Guiscardi. Qyteti i Durrësit dhe këneta përbri tij do të jetonin së bashku dhe në paqe për disa qindra vite të tjerë. Plani i parë rregullues i Durrësit, ai i vitit 1928, nuk merret me kënetën. Plan rregulluesi vitit 1942, i projektuar nga ekspert italian, sërish nuk parashikon ndërtime me përjashtim të stadiumit të futbollit. Gjatë periudhës së pushtimit, italianët patën disa ide për zonën kënetore. U bën studime për bonifikimin e saj, por pati edhe një ide interesante që ia linte lagunën natyrës. Një inxhinier italian propozonte që laguna të thellohej, me qëllim që të bëhej e lundrueshme. Një projekt i tillë, nëse do të realizohej, do ta kthente qytetin e Durrësit dhe kodrat në veri të tij në një ishull. Hvert år blir tusenvis av mennesker i Albania angrepet av malaria. For å hjelpe opp sunnhetstilstanden har tyskerne. Në vitin 1944, edhe pushtuesit gjerman u interesuan për kënetën e Durrësit. Por betejë e vetme e tyre është zhvilluar kundër gangrenës shekullore të pranisë së mushkonjave që përhapnin sëmundjen e malarjes. Pikërisht në këtë kronik për pak sekonda, kamera operatorit na e sjell kënetën e Durrësit në gjendjen e saj reale, të paprekur dhe pa asnjë ndërtim. Laboratori projekteve të ndërtimit socialist. Regjimi komunist që i kushtoi rëndësi hapjes së tokave të reja apo tokave që duhet të furnizonin popullatën me bukë, do të kishte plane edhe për kënetën e Durrësit. Pas bashkimit sovjetik dhe Kinës në krahasim me popullsinë, Shqipëria është një nga vendet kryesore në botë për zhvillimin e madh të bonifikimeve. Gjithçka do të vijë në zbatim nisur nga viti 1961. Makineri të rënda sovjetike dhe 6 apo 7 vite punë e mund njerëzor do të ndryshonin përfundimisht pamjen e kënetës. Ajo do të quhej e bonifikuar vetëm në vitin 1967. Njerëzit do të adon zemra të kenë mes të tyre, ata që i prin dhe i prin popullit
në bedejnë e madhe për lumëtërinë njërzore. Më ju lumëshin duar të shokë. Derdo kënetë në detin e papundë dhe merë me vekte urinë, sëmundit, rëntimet, vujtjit shekullore të shatarve. Komunistët ja morën kënetën natyrës, por pa ndonjë rezultat të dukshëm. Për shkak të pranisë së madhe të kripës në përbërje të saj, ata asnjëherë nuk mundën ta kthenin atë në tokë bujqësore. Shfrytëzuan vetëm një pjesë, duke ndërtuar disa rezervate peshku, pra në asnjë rast nuk justifikuan punën dhe mundin prej Sizifi që u desh për bonifikimin. Çudia do të ndodhte më një herë pas ndryshimit të sistemit politik, në vitet 1991-1992, kur banorët të ndryshëm të zbritur nga zona rurale dhe kryesisht nga veriu i vendit, do të hapnin themele dhe do të ndërtonin pa fund në truallin e butë të kënetës. Ishte një barbari e pak kontrollueshme urbane. Ishte pikërisht koha kur historia nisi të shkruante në heshtje kapitullin e parë të një tragjedie. Në kënetët e Durrësit erdhën nga rrethet dhe ndërtuan të gjithë shtëpisë e pan fush. Por asnjëri nga ata fatkeq nuk erdhi ose nuk pyeti që ore këtu jemi në kënet, si do ndërtohet? A mund ta bëj unë një shtëpi një katshe ose dy katshe? Por dhe nga ana e autoriteteve lokale nuk është se ju i edukoj ato njerëz, ju tha, o njerëz, këtu në kënet nuk duhet hyni sepse kjo është e rrezikshme. Do shpenzoni paratë tuaja edhe do shkoni aty ku shkoni. Pse? Sepse ndërtimet private ai kujton me një traditë që ka andej nga ka ardhur. Do më thënë me plinta, me shtyllat të lehtësuara, edhe ngrihet dukat. Pjesa më madhe e këtyre ndërtimeve u prishën. Dhe çishte ai, o ai fatkeqi Lala për shembull. Ai kishte bërë një shtëpi shumë bukur, por kishte bërë një shtëpi me një konstruksion shumë të dobët. U shkërmoqë gjithë. Aplikacioni Google Earth ka një opsion që mundëson kthimin pas në kohë. Ja se si është mbushur me ndërtime zona e kënetës në Durrës në 3-10 vjeçaret e fundit. Një vëzhgim i thjesht do të dilte në përfundimin se qyteti i Durrësit është dyfishuar nga ndërtimet mbi kënet. Por me çfarë probleme shpërballen ndërtuesit mbi tokën e butë të kënetës? Si janë formacionet e tokës nën këtë zonë? Dhe cili është mendimi i specialistëve? Ne dhe Durrësi historikisht në reformim ose në morfologji ka qenë lidhur me detin. Don edhe në drejtim veriut, po edhe në drejtim të jugut, gjatë që edhe sot quhet një vend i Urët e Elanit. Urët e Elanit ka qenë lidhur me kënet. Don Batis Batica me kënet Durrësi të futur. Në sistemin që ne kalojmë, janë bërë bonifikime e tjerë tjerë, gjatë që e kanë transformuar në një zonë agrare e tjerë tjerë për me përdojnë për përqin. Me gjithë në aspektin gjotiknik, e është zonë kenetore. Zonat kenetore në përgjithësi karakterizohen nga tore të dobëta dhe shumë dobëta. Pse thamë te? Thamë te se në zonat kenetore, përveç dherëve argjilor dhe rërë, aty kemi edhe dhera organik të dekompozuar. Sa do thot? Do thot që me dërnimin e ujrave, këto dhera organik ngjeshen më shumë se 70% e mosës së tyre. Ndodh fenomeni i lëngëzimit të shtresave të rërës. Dhe lëngëzimi i shtresave të rërës është që ato kanë një aftësi mbajtëse në kushtet e qetësisë, dhe në kushtet e lëkundjet të tërmetit, ajo bëhet zero. Do më të nuk mban. Është si që veti një godin në lurbë. Në lurbë, do të zhytet godina. Por ka edhe më tepër. Inxhinieri geolog Skënder Alkja
i cili menaxhon edhe një laborator gjeoteknik, ku nxirren parametrat për shtresat e tokës, thotë se në dy raste, ata nuk kanë mundur të gjejnë fundin e kënetës së Durrësit, me qëllim që të përdoreshin pilotat për ndërtime. Pra, edhe në thellësinë përmbi 100 metër, nën toka e kënetës paraqet mbetje biologjike dhe shkëmbi i fort nuk duket gjikundi. Unë për vete kam kryer një shpim të Kura Dajlanit deri në 120 metra, kam kryer një shpim në Porto Romano deri në 150 metra, dhe kam gel varur, nuk kam shkuar në shkëm. Do më thënë, jam në depozitimet kënetore. I pari ishte për urën e Dajlanit dhe ato italianët ishin shumë të shqetësuar, sepse me që kalonte dhe një linjë tektonike, kishin problem që kjo ura në rastin e një tërmeti të lartë mund të çaj, po sepse mund të aktivizohesh edhe horizontalisht, dhe horizontalisht ura ishte e vdekur. Dhe donin të dinin ku është shkëmbi, dhe po të ishte shkëmbi në thellësi të arritshme, mund bënin një projekt që të mbështetesin në shkëmbë dhe ura të mos prishej. Ura, mbi kalimi që është ajo nyje aty. Por ne shkum atë të thellësi që shkua, me që ishin depozitimet, ato gjetën një zgjidhje duke u mbështetur në themele sipërfaqësore. Por ku janë kufit ku shtrihet zona e kënetës? Dëmtimet më të mëdha të tërmetit të datës 26 nëntor ishin në lagjen 18, në afërsi të stadiumit të qytetit, porse ndërtimet shumë katëshe në pjesën e parë të plazhit të Durrësit, në afërsi të urës e Dalanit duke vazhduar drejt jugut, pësuan dëmtimet më të shumta. Sipas ekspertëve, të dyja këto pozicione gjeografike gjenden sipër ish kënetës së Durrësit. Le të shohim me kujdes këtë pikturë që daton më tepër se një shekull e vjetër. Autori, i pozicionuar në kodrat mbi Durrës, ka fiksuar një strish të holl toke që lidh qytetin me kontinentin me anë të urës së Dalanit, një pozicion gjeografik që sot përcaktohet pranë hyrjes jugore të portit. Siç shihet qartë, këneta vazhdon edhe përtej urës së Dalanit, duke ushtrirë pothuaj deri tek plepat, apo në rrëst të kodrave në afërsi të shkëmbit të Kavajës. Zona e kënetës, do thëmë edhe zona e plazhit, sidomos edhe zona afër kënetës, edhe se rrëra e plazhit, pjesa e Durrësit, hyrjes Durrësit, do thëmë, pjesa e këta e spitalës, etc., ka qenë pothuaj kënetë. Po kjo, pse ishte, do thëmë, kjo u bë kënet, për arsye se u grumbullua rrëra në zonën e plazhit edhe e ndau detin nga këneta, por në fakt këneta ishte 30-40 cm më poshtë sa niveli i detit. Prandaj këtu, prandaj u quajt kënet. Dëmtimet janë në zonën pothuajse të njëjtën si në zonë kënetore. Duke filluar që nga ura e Dalanit deri në drejtim të Ilirisë, gjithë krau, do thënë, afër detit, edhe ato që janë mbrapa, se edhe ato zonë kënetore, dëmtimet kanë qenë shumë të mëdha se sa në zonat e tjera. Pra, në pamje të parë, duket sikur fajin për dhimbjet njerëzore dhe shkatërimet që shkaktoi tërmeti e ka tabani i paqëndrueshëm i kënetës. Në pamje të parë, duket sikur vetë natyra është treguar e pabesë. Por a duhej ndërtuar në kënet? A e dinin banorët këtë përpara se të hidhnin themelet e banesave të tyre? Si do të justifikohen mira ndërtesa të lartësive të ndryshme? A duhet të ndërtohet në kënetën e Durrësit apo s'duhet të ndërtohet? Unë do të them që nuk ka vend që nuk ndërtohet, por ndërtohet me studime të detajuara, me projekte të detajuara, dhe kostova e themeleve të një godine është shumë herë më e lartë se sa kostova e themeleve të një godine në një shesh tjetër. Për shembull, unë do t'ju them juve, para 3-4 vjetësh, unë kam kryer një studim për Universitetin e Ri të Durrësit, i cili është pothuajse në aksin e kënetës Durrësit. Dhe çfarë kemi bërë ne atje, bashkë me projektusin Agim Serani, se depozitimet e dobta aty zgjaten shumë thellë. Ne bëm një përmirësim të bazamentit të
godinës. Dhe përmirësimi i bazamentit ishte me pilota zhavori. Futëm pilota zhavori deri në 15 metra. Pastaj shtruam një shtres 3-4 metra. Dhe pastaj u ngrit godina. Dhe godina, unë jam i kënaqur se godina e universitetit nuk ka pasur dëmtime të mëdha. Në qenë se janë bazamente heterogene, ne kemi qedime jo uniforme. Për shembull, në një objekt disi të mall 200 metra katror, nëse e marrim, ai mund të psojë qedime në një krah të shtëpisë dhe në një krah tjetër jo. Dhe në të ardhmen, po ky objekt mund mos funksionojë del jashtë përdorimit të saj. Do të thonë si zonat kënetore në përgjithësi, duke futur edhe Durrësin, janë zona me probleme, janë tepër problematike në aspektin e ndërtimeve. Mira të shmangen, po nuk shmangen, kjo se ata me vërtet ne jemi detyruar që të ndërtojmë, atëherë studimet e japin atë se si duhet ndërtojmë dhe çfarë duhet ndërtojmë. Dhe shumë e rëndësishme ne japim se çfarë lloj themeli duhet përdorim. Për të ardhmen, si duhet veprohet? Unë mendoj që duhet të edukohen këto njerëz. Çdo njerëz që duhet bëjë ndërtim të ri aty në Kanet duhet të mbështetet në një studim gjeologjik të detajuar, në një studim sismik të detajuar dhe në një projekt të sofistikuar. Dhe duhet ta di që në qoftë se ti do ndërtosh atje, do shpenzosh për themelet sa për godinën, fjala vjen. Dhe çdo njerëz e bën llogarit. Atje e gjen tokën më lirë, por ka koston e ndërtimit. Gjeologët pranuan se tabani në zonën e thyrjes tektonike nën kënetën e Durrësit është përmbi 150 metër, pra i pakapshëm nga pilotat e çdo lloji apo mënyre tjetër ndërtimi. Por si duhet të ndërtohet në këtë zonë me qëllim që pasojat nga lëvizjet sismike të jenë sa më minimale? Ndërtimet që ndërtohen në tokat të tilla, ndërtohen me themelet kombinuara, me pilota, që quhet përforcimin bazamentit, edhe me një plate betonit armuar. Pse? Sepse edhe në qofë se ndodhë këj fenomeni i lëngëzimit, a i do të ullet, si godin, mund të ullet 20-30 cm, por ajo nuk shtremërohet, edhe ullet dhe i reziston. Nuk ka rezik shmëri për të vrarë njerëzit, por ka atë që ullet. Projektet që janë bërë në institut ton, për ndërtimin në zonë kënetore, i thoshim ne hapet një katlavan. Katlavan i thot hapet një grop shumë e madhe, me përmasa shumë të mëdha, edhe me skarpat, për shumë 1.5, jo 1.1, se në tokë bet 1.1, dhe që bëhe, qoj deri në formacionin që ta ebë një geologët, do të në bas 10 metrash ose 15 metrash, pra e gjitha kjo hiqej, do të transportoj, dhe ajo zonë, po është përsej mbushej me zhavor, do të në me zhavor, po të tashi e zhavorit ishte rreth 5 metra, 10 metra, si ishte në këtë. Mi po, zhavori është që të amortizon, që filtron, pasaj mbi atë zhavor, beshin, do të në bazamenti elastik, ose be, si që thonë, plateja. E gjitha ishtë plateja betonarme. E tëra, gjithë masa e kësaj, besh plateja betonarme. Ja edhe ndërtimi në zona kënetore si pas një ilustrimi grafik. Në fillim hapet gropa. Ngulen pilotat. Bëhet mbushja me zhavor. Si për tyre derdhet një plak betoni. Dhe mëtej vazhdon ndërtimi. Për shembull, unë kam parë tek pallatet në stacionin e trenit, që është pjesë e kënetës, është ajo, dhe për 30 vjet ato kanë humbur një këmbë shkalle, para tërmetit. Por ama nuk ishin qarë, edhe këto pallate nuk janë qarë edhe sot, që ra gjitha i tërmeti fuqishëm. Janë qarë vetëm pallate që janë ndërhyrë në strukturë, po ndërhyrë në strukturë ajo pastaj nuk të pytë. Kjo është një eksperiencë shumë e mirë. Kur u ndërtuan atë kohë pallatet në zonën e stacionit trenit, është bërë studim gjeologjik i detajuar, e dini ju, në atë kohë nuk të falte njëri. Dhe studim sismik, dhe u vendos që ato pallatet të ndërtohen mbi një plate betonit armuar. Dhe plateja betonit armuar është një kështu që fundoset, por objekti nuk pson dëm, se në qofë se do të të ndërtosh me plinta, me themelet të veçuara, që ndodhë, një themel ullet më pak, një themel më shumë, edhe godina shkatrohet. Ky është një shembull. Unë kam vizituar
këto ditë e fundit, dy palate 12 kaçe në afër stacionit treni, të cilat janë bërë me themele të kombinuara, pilota dhe plate betonit armuar, atje ata nuk kanë pësuar dëme. Nuk kanë pësuar dëme. Kanë pësuar dëme të çarjeve të mureve që ndodhë si efekti i elasticitetit të godinës, se në qofë se godina është 10 kat, beton arme është elastik dhe shkon majtas, djathas ose lartë poshtë. Dhe ku ndodhë, themelet janë të ngurta, që nuk levizin, atëherë kati 2 dhe 3, po të shofish në durës, palatet e larta, janë shkatruar muret anësore në katin e 2 dhe 3. Pse? Sepse këtu është qerniera, që ai lëkundet e kthehet në vend. Mirë po që ndodhë, beton arme është elastik, që janë kolonat edhe trarët, muri është i pa deformushëm, se është i ngurtë. Të pa fragmentuara apo të pa copëzuara, betoni e ka lejuar kripën e kënetës të depërtoj në brendësi të ti. Për pasoj, shufrat e hekurit janë ndryshkur deri në 1/3 e masës, duke humbur cilësin. Shiko, gjithë kjo është komplet material i pa funksionuar. Dhe material i pa funksionuar nuk është i këshilluar që të përdoret në... Pra, edhe në këto raste, krimi nuk është i kënetës, por njerëzor. Në laboratorin e inxhinier Skënderit, testohen pikërisht elementët bazë të ndërtimit të banesave, hekuri dhe betoni. Hekuri duhet të jeti fort të rezistoj në tërheqje, ndërsa betoni duhet të jeti një market lartë pasi duhet të rezistoj në ngjeshje. Dhe nëse hekuri dhe betoni të një cilësie të mirë futen në një projekt të përshtatshëm për ndërtim në zonë kënetore, atëherë specialistët japin garanci absolute për qëndrueshmërinë e tij. Është gabim i arsyeshëm për arsye sepse, tërmeti është parashikuar. Dursi është tet ballë. Është me vendim qeverie. Por ky vendim qeverie është në vitin 89. Tirana është 7 ballë. Pra të gjitha llojet e ndërtimeve që bëhen në Durrës duhet të rezistojnë tërmetit
8 balë. Prandaj, ati është gabim njerëzor. Po ti ishi ndërtuar për 8 balë, do thënë, unë do të thoshe që nuk do të kishte kaj deme. Do të kishte në plasarit, po jo kaq. Kur, ndërmeti 21-shtatorit dha sinjalin. Ka dhënë plasaritje, ka dhënë çare, por nuk u vlerësua. Pasaj, kur ra tërmeti 25-shtatorit, do thënë, ati ka pasur dëmti.